Opozita në Komisionin e Ligjeve I kërkoi majorancës të tërheqë amendamentin e deputetit Alfred Peza për riformatimin e plot të autoritetit të medias audiovizive. Me miratimin e këtij amendamenti, që deri tani nuk e ka ekspertizën ndërkombëtare, tre anëtarëve do të ndërpritej mandati. Sipas demokratëve, ky është institucioni I radhës që majoranca po kërkon ta vërë nën kontroll. Por më tepër, kjo është një tjetër thyerje konsensusi, thanë ata, duke braktisur më pas mbledhjen e komisionit. Përndryshe, kjo është një shenjë tjetër e thyrjes së konsensusëve në politikën shqiptare, konsensusëve që deri më sot kanë qëndruar në themel të gjitha tyre zhvillimeve që kanë sjellë Shqipërinë këtu ku jemi propozuar për herë të dytë për të marrë statusin vendit kandidat, dhe të kundërt do të regjistrohet si një sik përsëri mbi konsensusin politik, nëse doni që për çështje të rëndësishme neve t'i rikthehemi konsensusit të mirëfill politik, në rastin konkret tregoni një shembull, ndaloni për një moment, të marrim ekspertizën, ta bëjmë në mënyrë të gjithë përfshirëse dhe me konsensus politik të dyja palëve, përndryshe zgjidhja është e papranueshme. Ja një minutë që ta fiksojmë kamera se moment interesant. Kryetari I Komisionit të Ligjeve cilësoi amendamentin me përputhje me procedurat ligjore dhe kushtetuese, por gjafa la të kuptohet një mundësi që Komisioni Medias, si Komision Përgjegjës, të vendosë për plotësimin vetëm të vendeve vakante apo për riformatimin e plot të AMAS. Kemi dhe një fakt real të pranuar nga gjithë në këtë komision që ka 4 vende vakante në AMAS. I mbetet Komisioni Përgjegjës që të procedoj edhe për nismën edhe për vakancën. Dhe teksa opozita kishte ikur, kryetari I komisionit njoftoi një tjetër nismë të shumicës, lidhur me krye inspektore në kontrollit dhe deklarimit të pasurive. Zana Xhuka nuk do të shkarkohet me sa duket me raportin që bëri grupi deputetëve të majorancës, por ndaj saj kanë nisur procedurën e shkarkimit sipas rregullores së kuvendit, me anë të një kërkese të firmosur nga 51 deputet. Ditën e martë në orën 11 në këtë komision do të shqyrtohet kërkesa, në ditën e martë në orën 11 do të ftohet të dëgjohet dhe inspektoria përgjithshme I ILDKP-s lidhur me kërkesën.